Përpara së gjithash, domethënë ne do të ndalemi pak tek emri El Fatihas. Oh. El Fatiha do të thotë hyrje ose parathënie. Si çdo libër, pra Kurani, siç e tham dhe gjatë emisionit kaluar, funksionon si një libër, Vetëm se autori i këtij libri është Zoti, ë? Domethënë është ai i cili ka folur, ai i cili e ka sjell këtë libër, domethënë ja ka zbuluar si revelat profetit Muhammed alayhi salatu wasalam. Normalisht në çdo libër mbi sipërfaqen e botës, çdo njeri përpara se të futet tek një libër, do të lexoj parathënien e këtij libri për të marrë një mesazh mbi librin. Pikërisht hyrja, një mesazh përgjithësues, po. Hyrja e Kur'anit, hyrje, domethënë ne mund ta përkthejmë El Fatiha në hyrje. Pra, është si më thon parathënia e Kur'anit. Pra, çdo njeri që do të di se çfarë mesazhi përcjell Kur'ani dhe kush është mesazhi i revelatës hyjnore në përgjithësi, atëherë mjafton që të lexoj faqen e parë të Kur'anit, atë që quhet El Fatiha, hyrja në Kur'an ose hyrja në libër, dhe ai do të kuptojë se ku rreh jo vetëm El Fatihaja, po ku rreh Kur'ani dhe ku rreh dhe çfarë synon Islami nëpërmjet fesë që i zbriti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra Zoti i Madh çfarë ka dashur për njeriu, ne këtë mesazh mund ta marrim duke lexuar El Fatihan. Për këtë arsye El Fatihaja në jetën e besimtarit është shumë e rëndësishme, është quajtur baza dhe esenca e gjithë Kur'anit, pasi më thon ajka e Kur'anit është e përfshirë, është e përmbledhur në El Fatihan.